Ushtarët e Mbretërisë së Bashkuar po promovojnë gjeneratën e ardhshme të armëve bazuar tek teknologjia më e fundit, mjetet më të fundit të vizualizimit të dhënave, sensorët e integruar dhe furnizimet e inteligjencës së drejtpërdrejt janë të lidhura të gjitha brenda një sistemi të vetëm të njohur si vizioni ushtarit të së ardhmes. Helmeta përfshin furnizime të integruara të energjisë dhe të dhënave audio të përmirësuara, një ndërfaqe universale dhe një sistem alarmi të montuar për të identifikuar mikun ose armikun. Gjenerata e arshme e teknologjisë të tyre pajisjeve, të cilat ushtarët i mbajnë të veshura, është promovuar nga ushtarët e Mbretërisë së Bashkuar duke sjellë një avantazh të modernizuar në fushën e betejës. Qëllimi i provave është të integrojë teknologjinë duke avancuar në fushën e betejës e duke lejuar vendimmarrje më të shpejta taktike.